dhe të lushjen se cilët e njohin më së miri, le themi, hapësiren aty, sepse po punohet në kushte të vështira, në një temperaturë tepër të lartë. Pra problematika që është në këtë moment është temperatura shumë e lartë për shkak të zjarrit që ka qenë në katin e tretë, dhe ndërkohë që është krijuar, le themi, një zonë tampon që zjarrit mos shpërndahet më në pjesë të tjera. Për sa i përket pyetjes tuaj për shkaqet e zjarrit, unë nuk jam prokuror i çështjes. Por ajo që dua t'ju them është që policia ka krijuar një kordon tashmë sigurie dhe pasi të ketë përfunduar dhe të shpresojmë që zjarri do të vijë thërsisht nën kontroll, do të ketë një hetim të plot në bashkëveprim mes policisë shtetit dhe prokurorisë për të parë kush janë arsyet e zjarrit dhe nuk dua të bëj asnjë lloj deklarate hipotetike, sepse dua që hetimi të jetë i plot dhe të shpresojmë që në fund të kësaj situatë të vështirë të mos kemi asnjë jetë të humbur. Zoti Palla, pa diskutim që forcat zjarrfikse kanë bërë një punë heroike. Ndryrë nga ajri ishte, le të themi, hapi fundit i sigurisë për cilën ne i morëm masat. Helikopteri u vendos pranë godinës. Nëse do të ishte nevojshme për të bërë evakuim nga Taraca e godinës, do të përdorej dhe helikopteri, gjë e cila nuk ndodhi. Kjo falë dhe ndërhyrjes në kohë dhe të forcave renea, të cilët arritën, sikur se u thash më lart, të ndërhyjnë në disa banesa, të cilat ishte e pamundur që shërbimi zjarrfikës të mbërrinte në kohë. Kështu që në këtë aspekt i gjithë zinxhiri shtetror dhe koordinimi mes gjitha strukturave shtetërore ka funksionuar në një kohë të menjëhershme, duke pasur parasysh edhe faktin që bëj fjalë me një zjarr me përmasa tepër të mëdha. Dhe këtu gjej rastin t'i falenderojmë fakt të gjitha forcat zjarrfikse, të gjitha qarqeve, sepse jo vetëm qarku Fier, qarku Tiranë, qarku Durrës, qarku Elbasan, qarku Vlorë, qarku Berat, zjarrfikset e të cilve kanë qenë prezent. Dhe unë kam thënë shpeshherë dhe dua ta them që na duhet gjithmonë më shumë t'i kushtojmë një vëmendje edhe më të madhe forcimit të kapaciteteve të forcave zjarrfikse dhe mund ta ndaj me ju se ne kemi planifikuar dhe në ditën e vim shërbimet zjarrfikse të qarkut Fier do të shtohen dhe dy makina tjera të reja të specializuara për t'i pasur gjithmonë në situata të tilla të vështira. Gjerastin të falenderoj edhe banorët e Lushnjës, të cilët në farë mënyre u gjendën me solidaritetin e tyre për të kontaktuar me forcat e policisë për të dhënë informacion që ishte një moment caktuar shumë i dobishëm për të gjetur se kush janë dhe në cilët prej banesave mund të kishte dyshime se kishte banor dhe në fakt, sikur se u thash, në dy prej tyre u gjendën banorët në kohën e duhur. Në këtë qendër tregtare mungonin shkallët e emergjencës? Tani unë nuk jam ekspert ndërtimi dhe nuk marrë përsipër të bëj interpretime të parakohshme. Ajo që unë duhet t'ju them në këtë komunikim është që struktura shtetërore reaguan në kohë për t'ju përgjigjur një situatë të vështirë me e cila duhet të shpresoj që do të shkojë mirë deri në fund. Faleminderit gjithë.